Logaritja e vlerave mesatare të të dhënave të grupuara. Qëfar janë të dhënat diskrete dhe të dhënat e vazhdueshme? Rikujtojmë. Të dhënat statistikore janë diskrete nëse bashkësia e vlerave të sajtë të mundshme është e fundme. Të tila janë numri i nëzënësve të një klase, numri i orve të studimit të nëzënësve numri i mësuesve të një shkolle e të tjerë. Ndërsa të dhënat janë të vazhdueshme, nëse ato mund të marrin të gjitha vlerat midis vlerave të dhëna. Të tilla janë shtatëlarësia, pesha, temperatura e të tjerë. Kur janë shumë të dhëna, këto të dhëna shpesh grupohen në grupe ose në klasa ne nuk mund të gjejmë modën mesoren mesataren aritmetike amplitudën për të dhënat e grupuara. Në vënd të tyre, mund të gjejmë klasën që përmban mesoren, klasën modale, si dhe një vlerë të përafërt të mesatares aritmetike. Përdorim dëndurit për të gjetur klasën që përmban mesoren. Klasa modale është klasa që ka më shumë vlera se të gjitha klasat e tjera. Kjo të regon që ajo është klasa me denduri më të madhe. Ndjekim shambullin më poshtë. Numri i luleve në një grup bimësh është dhënë në tabel. Në kolonën e parë, numri i luleve është grupuar në klasa dhe në kolonën e dytë, dënduria dë. Në klasën e parë, numri i luleve 0 deri në 4 ka dëndurin 3. Klasa e dytë, 5 deri në 9, dënduria 5. 8 prej bindve kanë 10 deri në 14 lule, 12 prej tyre kanë 15 deri në 19 lule dhe 2 prej tyre 20 deri në 24. Na duhet të gjejmë klasën që përmban mesoren. Duke patur për asysh kolonën e dëndurive, mbledhim të gjitha dëndurit dhe gjejmë numrin e përgjithshëm të bimbe të marra në studim. Duke mbledhur këto vlera, 3 plus 5 plus 8 plus 12 plus 2 shuma dhe le barabart me 30. Mesoria është gjysën vlera e kufizave që ndodhen në vëndin e 15 dhe të 16 të vargut të të dënave, pasi numëri të dënave është numër qift. Si fillim, gjim 3 plus 5 e barabart me 8 vlera janë midis 0 dhe 9 dhe 16 vlerat e para ndodhen midis 0 dhe 14 dhe. Kështu që mësorja do të ndodhet në klasën 10 deri në 14. Kërkesa e dytë. Cila është klasa modale? Klasa modale është ajo me dënduri më të madhe. Nëse vëmë re tabelën, vlera më e madhe e dëndurive është 12. Ajo i përket klasës 15 deri në 19. Pra klasa modale është 15 deri në 19 lule. Kërkesa e tretë, gjeni një vlerë të përafërt për numrin që tregon mesataren aritmetike të luleve për bim. Klasa nga 0 deri në 4 përmban 0, 1, 2, 3 dhe 4. Vlera e mesit është 2. Pra vlera 2 është pikërisht në mesin e këtyre vlerave. Nëse do të shikojmë klasat e tjera, mesatarët e tyre do të jenë përkatësisht. Për klasën e dytë, 5 plus 9 për nbi 2, mesatarja 7. Për klasën e tretë, 10 plus 14 për nbi 2, mesatarja 12. Për klasën më poshtë, 15 plus 19 për nbi 2 baraz me 17 dhe klasa e fundit 20 plus 24 për nbi 2, 22. Pra vlerat e mesit të klasave të tjera janë 7, 12, 17 dhe 22. është gjithmonë mirë që të shtojmë në tabel shtyllat që do t'na ndihmojnë. Kjo bëhet në të njëjtën mënyrë si të gjenim mesataren aritmetike për të dhënat diskrete. Nëse do të shtonim tabelën, ajo do të ishte si më poshtë. Përveç kolonës së numrit të luleve N dhe dëndurris D, dë, marrim dhe kolonat për vlerën e mesit të klasës M, si dhe prodhimin M her D. Ato janë përkatësisht me vlerat 2 her 3 6, 7 her 5 35, vlera më pas 96, 204 dhe 44. Me përafërsi, numri i përgjithshëm i luleve është 385. Kjo del duke mbledhur të gjitha vlerat në kolonën e fundit. Numri i bindve është 30. Mesatarja aritmetike e parafërt është më e barabart me raportin e numri të parafërt të luleve me numrin e përgjithshëm të bindve. Pra, raporti 385 për mbi 30 e barabart me 12 presi e 83 lule. Të dhënat e vazhdueshme Të dhënat e vazhdueshme mblidhen me matje. Për shëmbull, gjatësia e një makine mund të jetë 3 metra, 4 metra, ose mund të jetë edhe mi diskutyre dy vlerave, 3 ose 4 metra, pra mund të jetë 3.5, 3.216 metra e të tjera. Kjo varet se sa me saktësi mund të matni ju gjatësin. Kur janë shumë të dhëna të këti loji, i grupojmë ato në grupe ose klasa, si për shëmbull, në me e madhe baraz me 0, me e vogël se 5, si që mund të shohim, vlerat e nësë, janë më të mëdha ose të barabarta me 0, pra përfshiet vlera 0, por nuk përfshiet vlera 5. Nuk ka hapsira si tek të këtë dënat diskrete. Një shëmbull i të dënave të vazhdueshme është gjatësia e nëzënëzve në një klasë. Gjatësit e disa nëzënëzve janë. 122, 125 e me radhë si që shifë vargun deri në numrin 151. Të grupuara në tabel këto të dhëna janë, në kolonën e parë, klasa e parë, ka gjatësit më të mëdhaja se 120 dhe më të vogla se 130. Dënduria për këtë klasë është 2. Klasa e 2, më të mëdhaja se 130 dhe më të vogla se 120, me dënduri për 4 se 4. Klasa e tretë, vlerat e gjatësive në centimetra, më të mëdha se 120 dhe më të vogla se 150, dënduria 5. E klasa e fundit, Për gjatësit në centimetra më të mëdha se 150 dhe më të vogla se 160, dënduria në këtë rast një. Letë shikojmë shambullin. Trashësia e 20 librave është matur në milimetra. Rezultatet janë paracitur me të dhëna të grupuara në tabelën më poshtë. Trashësia në milimetra e librit shënojt me të. Klasa e parë, tëja është më e madhe se 0, më e vogël se 5. Klasa e dytë të jam me madhe se 5 me vogël se 10. Klasa e tretë të jam me madhe se 10 me vogël se 15. Dhe klasa e katër të jam me madhe se 15 dhe me vogël se 20. Dëndurit për katë për se përse cilën klasë janë përkatësisht 3, 5, 8 dhe 4. Kërkesa A. Gjeni klasën modale. Klasa modale është ajo që ka dëndurin më të madhe po të vëmre ndërmjet vlerave të dëndurive, më e madhja është 8. Ajo i përket klasës të më e madhe se 10 dhe më e vogull se 15. është pikërisht kjo klasa modale. Kërkesa B. Cila klasë përmban mesoren? Aty janë gjithsej 20 libra. Të dy librat, i 10 dhe 11, gjenden në këtë klasë në klasën të më e madhe se 10, më e vogël se 15, kështu që mesoria është gjithashtu në këtë klasë. Kërkesa C gjeni një vlerë të përafërt për trashësin mesatare të librave. Vlera e mesit për klasën të më e madhe se 0, më e vogël se 5, është 2 presje 5. Vlerat e mesit për klasat e tjera janë përkatësisht 7 presje 5, dhe 17 presje 5. Rikujtoni se si i gjetëm në shambullin më parë. Atere, duke i plotësuar tabelën me vlerat e mesit dhe prodimet më herë dë, do të përftojmë tabelën e re. Prodimet më herë dë janë përkatsisht 7 presje 5, 37 presje 5, 100 dhe 70. Gjithsej 215. Vlera e përafërt e shumës të trashësive të të gjithë librave është 215 mm. Numri i librave është 20, kështu që mesatarja e përafërt e trashësive të librave është raporti i vlerës së përafërt të shumës së trashësive të librave me numrin e përgjithshëm të librave. Pra, 215 për mm. mbi 20 e barabart me 10 presje 75 milimetra.